Opozita publikon prova të reja për Agim Kajmakun, Jorgo Toti arrestuar dhe i kërkuar në Greqi për falsifikim parasht, është kryesh bashkiaku i Vorës. Basha takon delegacionin e Bundestagut Gjerman dhe deklaron kriza zgjidhet duke larguar Ramën dhe duke bërë dy palë zgjedhje në një ditë të vetme. Ambasada Amerikane shpigon funksionimin e byros kombëtare të hetimin struktura e ngjashme me FBI-n për të goditur krimin organizuar dhe korrupsionin. Mbyllet pika e karburantit në Lezhë që shpërtheu pak ditë më parë duke lënë pas 7 të plagosur, inspektorët zbuluan shkelje të masave të sigurisë. Banorët e Tiranës duhet të bëjnë vetë deklarimet e pronave të tyre në zyrat e ujësjellësit deri në datën 15 shtator, më pas llogaritet taksa e re e pasurisë. Mirëmbrëma, do t'jemi së bashku me edicionin qendror të lajmeve këtu në Vision Plus. Të tjera prova që rëndojnë mbi kryebashkiakun e Vorës u publikuan sot nga opozita. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi zbuloi një dokument që provon sipas tij se Jorgo Toto, i arrestuar dhe i kërkuar në Greqi për falsifikim parash, është në të vërtetë Agim Kajmaku. Këtë e fakton edhe numri i njëjtë i pasaportës që gjendet në vendimin e gjykatës greke. Partia Demokratike ka bërë publike dokumente të reja, të cilat sipas saj faktojnë sekretari i Bashkisë së Vorës Agim Kajmaku është arrestuar në Greqi me akuzën e falsifikimit parave. Numri 2 i PD-s Gazmend Bardhi ka deklaruar se në momentin e arrestimit, në vitin 2003, kryebashkiaku i Vorës, që asoku e mbante emrin Jorgo Toto, ka pasur me vete pasaportën, e cila është regjistruar në vendimin për arrestimin e tij. E numri unik i kësaj pasaporte është i njëjtë me pasaportën e Agim Kajmakut, duke provuar sipas PD-s se ai është personi i arrestuar në vendin fqinj. Sipas sistemit shtetror TIMS, Agim Kajmaku, që është eksaktësisht personi që shikoni në foto, kur ka patur emrin Jorgo Toto, i datëlindjes 6/7/1971, i biri i Imer dhe Maxhe, ka qenë posedues eksaktësisht i pasaportës me numër Z01484497. Kjo është një provë e pakontestueshme që Jorgo Toto, i arrestuar në Greqi me pasaportën me numër Z01484497, është Jorgo Toto që ju shikoni në fotografi me pasaportë me numër Z01484497 dhe që sot mban emrin Agim Kajmaku. Bardhi ka shpjeguar edhe pse ka ndodhur që emrat e prindërve të personit arrestuar nuk përputhen me ato të Agim Kajmakut. Në vendimin e drejtësisë greke, të cilin e bëm publike dje, Jorgo Toto paraqitet me amsi parashivi dhe atësi thanas. Kjo ka ndodhur sepse në pasaportën e shtetasve shqiptar nuk pasqyrohen të dhënat e amsis dhe atësis. Për këtë arsye, në proces verbalin e arrestimit, të dhënat për atësin dhe amsin pasqyrohen ashtu siç deklarohen nga vetë i arrestuari. Sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike ka artikuluar akuzat forte ndaj prokurorisë, e cila sipas tij po zvarrit çështjen duke i kërkuar gjurmët e gishtrinjve kryebashkiakut të Vorës. Sipas ligjit të dekriminalizimit, gjurmët e gishtave nuk i kërkohen personit. Ato merren në sistemin e të dhënave shtetërore biometrike të shtetasve shqiptar. Sipas Partisë Demokratike, kryetari i Bashkisë së Vorës është arrestuar në Greqi në vitin 2003 me akuzën e falsifikimit parave, por vetë Kajmaku i ka hedhur poshtë këto akuza. Kryetari i Bashkisë së Vorës Agim Kajmaku reagoi sërish këtë të martë pas akuzave të Partisë Demokratike. Ai publikoi në Facebook një foto të pasaportës së tij ku tregohen vulat e hyrjedaljeve në Greqi, duke shtuar se nuk është arrestuar dhe as dënuar në vendin fqinj. Por më njëherë reagoi sekretari i përgjithshëm i PD-së Bardhi. Ai shkruan se kryebashkiaku i Vorës po tenton të bëjë shqiptarët për budallënj. Bardhi i kërkon atij që të publikojë jo pasaportën me emrin Agim Kajmaku, por atë me emrin Jorgo Toto, emër me të cilin është arrestuar dhe është në kërkim në Greqi. Ndërkohë sekretari i përgjithshëm i PD-s thotë se e vërteta do të dalë dhe se Kajmaku do t'jap llogari para drejtësisë, pavarësisht mbrojtjes që po i bën Rama dhe prokuroria e përgjithshme Arta Marku.
Ndërkohë, kryebashkiaku i Vorës Agim Kajmaku nuk ka dorëzuar ende shenjat e gishtave në policinë shkencore, ndërsa i ka edhe pak ditë kohë për të paraqitur në laboratorin e policisë shkencore, prokuroria e përgjithshme po administron provat e bëra publike nga PD. I vënë në qendër të akuzave nga Partia Demokratike, Agim Kajmaku, kryetari i Bashkisë së Vorës i zgjedhur më 30 qershor, ende nuk ka dhënë gjurmët e gishtave. Burime nga laboratori shkencor i policisë së shtetit që ndodhet në mjediset e gardës së Republikës, bëjnë me dije se Kajmaku nuk është paraqitur as këtë të martë për të depozituar gjurmët daktiloskopike. Për këtë prokuroria i ka lënë një afat 5 ditor kryebashkiaku të Vorës, i cili është në nënhetim për falsifikim të formularve, pas akuzave të Partisë Demokratike se ka qenë arrestuar në Greqi në vitin 2003 për shpërndarje të parave false. Ndërkohë për këtë çështje, prokuroria i ka kërkuar Partisë Demokratike t'i vërë në dispozicion të gjithë materialet që zotëron dhe ka publikuar. Agim Kajmaku në formularin e dekriminalizimit ka pohuar se ka ndërruar emrin, por nuk ka deklaruar të jetë ndaluar, arrestuar apo dënuar ndonjëherë. Vizion Plus e pyeti kryebashkiakun e Vorës se kur do të paraqitet për të depozituar gjurmët e gishtave, por ky i fundit refuzoi të përgjigjej. Në vazhdimësi ai ka mohuar akuzat, por krahasimi i gjurmëve të gishtave pritet të zbarë të vërtetën. Opozita nuk do të tërhiqet asnjë hap nga aksioni politik që synon rrëzimin e diramës dhe zhvillimin e zgjedhjeve parlamentare dhe atyre lokale në të njëjtën ditë. Qëndrimin e bëri të ditur Lulzim Basha pas takimit me një delegacion parlamentar të CDU-CSU-s në Bundestagun Gjerman. Kreu i PD-s akuzoi dhe prokurorin që sipasi nuk ka marrë të pandehur as Valdrin Pietrin dhe as Agim Kajmakun. Nisja e sezonit të ri politik pas pushimeve të verës nuk e ka ndryshuar agjendën e opozitës, emisionin e saj për zgjedhje pa Edi Ramën kryeministër. Këtë vullnet lideri i opozitës Lulzim Basha ja ka përcjell edhe nën kryetares së grupit parlamentar CDU-CSU për Europën, Katja Lajkert, e cila viziton Tiranën pak javë para se Bundestagu Gjerman të marrë vendimin për hapjen ose jo të negociatave për antarësimin e Shqipërisë në BE. Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar është në komunikim të vazhdueshëm me faktorin ndërkombëtar. Pjesë e këtij komunikimi ishte edhe takimi i sotëm me nënkryetaren e grupit parlamentar të CDU-CSU-s në Parlamentin Gjerman, zonjën Lajkert, komunikim i cili vazhdon intensivisht në mënyrë pothuajse të përditshme dhe do të vazhdoj edhe në ditët dhe javët në vijim. Një gjë është e sigurt, Opozita e Bashkuar dhe Partia Demokratike janë të vendosura në qëllimin që i kanë vënë vetes prej ditës së parë. Dhe ky qëllim është i qartë, zgjidhja e krizës mund të vijë vetëm nëpërmjet zgjedhjeve të lira të ndershme. Çka do të thotë një qeveri tranzitore pa Edi Ramën dhe zgjedhje të parakoshme parlamentare në një ditë me zgjedhje kushtetuese lokale. Për të nënvizuar nevojën e kësaj zgjidhje, Basha ka përmendur sërish rastin e kryetarit të Bashkisë së Vorës, Agim Kajmaku. Dua të dënoj heshtjen e Edi Ramës ka 24 orë që Partia Demokratike ka publikuar dokumentat zyrtare që provojnë se Jorgo Kajmaku është në shkelje të ligjit të dekriminalizimit dhe duhet sot të ishte marrë i pandehur nga prokuroria. Gjatë qëndrimit në Tiranë, nën kryetarja e grupit parlamentar CDU-CSU për Europën, Katja Lajkert, ka takuar edhe kryeministrin Edi Rama për të diskutuar rreth situatës në Shqipëri e vendimit të Gjermanisë në lidhje me negociatat për antarësim në BE. Kryeministri Edi Rama ka mbledhur sot në Lezhë drejtuesit e Partisë Socialiste për zonën e Veriut. Takimi zgjati rreth 2 orë, edhe pjesë e tij ishin të gjithë drejtuesit socialistë të zonave në veri të vendit, si dhe aleati i PS-s Tom Doshi. Mësohet se Rama u kërkoi drejtuesve të PS-s të kenë kujdes e të mos bëjnë shkarkim me parsye nga puna. Ai troi që vëmendjen edhe në lidhje me emërimet e reja që zyrtarët të mos preken nga dekriminalizimi. Po ashtu mësohet se Rama urdhëroi shkarkimin e drejtorëve rajonal në Shkodër, e për këtë qëllim ata janë thirrur nesër në orën 17 në selinë e PS-s, ndërkohë që në orën 18 Rama do të mbledh edhe kryesinë e partisë.
Mbledhja sotme në Lezhë është e para që zhvillohet pas situatës së krijuar në Shkodër me dorëheqjen e kryebashkiakut Valdrim Pietri për shkak të dekriminalizimit. Për shkak të rekordeve kriminale, Pietri nuk është më as i deleguari për qarkun e Shkodrës, por kryeministri Rama ende nuk ka vendosur një emër të ri për këtë post. Ndërkaq që ish-ministri i jashtëm Ditmir Bushati, i cili drejtonte qarkun e Shkodrës deri një muaj më parë, për të dytën herë ka munguar në takimin e drejtuesve socialist të Veriut. Pas shpalljes së mos kompetencës nga Prokuroria e Krimeve të Rënda dhe ping-pongut institucional me Prokurorinë e Dibrës, kjo e fundit ka zbatuar urdhrin e prokurorës së përgjithshme të përkohshme Arta Marku, duke regjistruar procedimin penal për dosjen e nxehtë 184. Përgjimet e publikuara nga gazeta gjermane Bild, ku zyrtar të lartë lokal, deputet, ministra madje dhe vetë kryeministri Rama flasin mbi zgjedhjet, do të hetohen nga prokurorët në Dibër. Por këta të fundit në ankesën drejtuar Arta Markut shpreshin se nuk kishin kapacitetet të mjaftueshme për më tepër janë në konflikt interesi. Për situatën në dijeni është vënë edhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë, i cili mund të delegoj prokuror shtesë në Dibër për një nga dosjet më të përfolura që trazoi politikën në muajin qershor e në vijim. Ambasada Amerikane publikoi sot një tjetër video shpjeguese këtë radhë për Byron Kombëtare të Hetimit. Kjo strukturë do t'i ngjajë FBI-së dhe agjentët e saj do të trajnohen në SBA. Byroja Kombëtare e Hetimit do të hetojë në detaje aferat korruptive të zyrtarëve të lartë. Ajo do të varet nga struktura e posaçme antikorrupsion dhe do të nisë punën pas trajnimit të agjentëve në zyrat e FBI-së në SBA. Këtë e shpjegon ambasada amerikane përmes një video në faqen zyrtare në Facebook. Në shumë mënyra, BKH është e ngjashme me FBI-në amerikane, e cila heton krime të nivelit të lartë në Shtetet e Bashkuara. Në fakt, hetuesit e BKH-s do të trajnohen në Akademinë e FBI-së në Virginia. Ligji mbi spakun po ashtu kërkon që një komision ndërkombëtar të mbikëqyrë trajnimin dhe përgatitjen e hetuesve të BKH-s. Ekipi drejtues i SPAK do të zgjedhin drejtorin e Byrosë Kombëtare të Hetimit, i cili më pas do të ngrejë ekipin e agjentëve. Të gjithëve do t'ju mbikëqyren celularët dhe llogaritë bankare. Me të ngritur SPAK dhe BKH, do t'je në gjendje të hetojnë korrupsionin në nivellet më të larta, dhe prokurorët e posaçëm mund t'i çojnë këtë çështje të rëndësishme në gjykat. Zyrtarët e korruptuar dhe bosët e krimit të organizuar do t'japin llogari dhe do të përballen me drejtësinë. Pak ditë më parë ambasada amerikane publikoi një video shpjeguese për strukturën e posaçme antikorrupsion, e cila do ende kohë që të ngrihet e të vihet në funksion të plot. Ministri në detyrë për Europën dhe punët e jashtme Gent Cakaj ka shprehur angazhimin e plot të Shqipërisë për marrjen e kryesimit të grupit të kontaktit të mesdheu të SBE-s në vitin 2020. Gjatë një vizite pune në Jordani, ku prit në një takim nga homologu Ayman al-Safadi, ministri Cakaj informoi mbi zhvillimin e konferencës së mesdheu që do të organizohet në Tiranë në datat 24-25 tetor 2019 dhe rëndësinë e tematikave që do të trajtohen. Nga në ti, ministri punëve të jashtme të mbretërisë e Jordanisë, Ayman al-Safadi, nënvizoi se Jordania kërkon vijimin e bashkëpunimit dhe angazhimit me OSBE-n për mes aktiviteteve në kuadër të partneritetit për mesdheun, shkëmbimit të ndërsjellët, praktikave të mira dhe ndërtimit të kapaciteteve për sfidat aktuale. Shpërthimi i bombulës së gazit në një pikë karburanti pranë Lezhës që la pas 7 të plagosur, mes të cilëve edhe 2 fëmijë, zbuloi mungesën e kushteve të sigurisë. Përpasoi inspektorët shtetëror teknik mbyllën sot të gjithë biznesin, ndërkohë aksionet e kontrollit vijuan edhe në Juglindje ku bllokuan 5 pika karburanti. Inspektorati shtetëror teknik mbylli pikën e karburantit në afërsi të Lezhës që u përfshi nga flakët pak ditë më parë si pasojë shpërthimit të fuqishëm të bombulës së gazit. Grupi inspektorëve ka dalë në konkluzionin se në këtë biznes nuk janë respektuar kushtet teknike për të ofruar sigurinë e nevojshme, ndaj dhe ky aktivitet u mbyll. Dhe do vazhdojmë me procedurat në lidhje me sanksione me gjop dhe me bllokim të aktivitetit për shkak të cënimit të sigurisë dhe të kushteve teknike në këtë stacion karburant. Është inspektuar me datë 27/5, plotësonte dokumentacionin ligjor dhe nuk kishin vënë re mangësi teknike dhe ligjore. Ndërkohë aksioni në pikat e tjera ka vijuar edhe në Juglindje.
5 pika karburantesh janë mbyllur në qarkun e Korçës pas kontrolleve të kryera nga Drejtoria e Përgjithshme e Metrologjisë dhe Drejtoria e Hetimit Tatimor. Bizneset ndodhen në zonat rurale të qarkut dhe u gjetën pa kasa fiskale në regjimin automatik të aparatëve shpërndarës të hidrokarbureve. Deri tani task forca e ngritur ka kontrolluar 20 pika karburantesh në mbi 80 subjekte në total që ndodhen në juglindje të vendit. Përveç 5 pikave të mbyllura, pjesa tjetër e bizneseve kanë rezultuar të rregullt sa i takon në regjimin automatik në aparatët shpërndarës. Ndërkohë aksioni kundër informalitetit në tregun e karburanteve do të përfshijë edhe bizneset që përdorin sasi të mëdha të naftës. Zëvendës kryeministri Braçe paralajmëroi regjistrimin e depozitave të tyre pasi kanë hapësira për evazion fiskal. Qeveria thotë se do të intensifikojë aksionin anti-informalitet në fushën e hidrokarbureve, këtë radhë duke u fokusuar tek bizneset që janë dhe konsumatorë të mëdhenj. Sipas zëvendës kryeministrit Erjon Braçe, nga kjo e martë në vijim, organet fiskale do të kontrollojnë firmat e mëdha të ndërtimit, si dhe ato të transportit që kanë një konsum të madh nafte. Këto biznese kanë depozitat e tyre të karburantit që sipas autoriteteve mund të krijojnë hapësira për evazion. Do doja të bëja një thirrje gjithë secilit prej tyre, veçanërisht dy kategorive të rëndësishme. Spari, atyre që janë konsumatorët mëdhenj dhe që zotrojnë depozita në ambientet e kompanive të tyre dhe që i përdorin pastaj për furnizimin e mjeteve të tyre, bëhet fjalë për kompanitë të mëdha të ndërtimit, bëhet fjalë për kompanitë të mëdha të ndërtimit të rrugëve, bëhet fjalë për kompanitë të mëdha të prodhimit të materialeve të ndërtimit dhe transportit të materialeve të ndërtimit, që nga dita e sotme deri në fund të muajit shtator, secili prej tyre ka kohën e mjaftueshme të drejtohet organeve shtetërore, përfshirë metrologjinë ligjore dhe institucionet tjera për të certifikuar kapacitetet e depozitave të tyre sa më parë që tjetë e mundë. Paralelisht me këtë fakt, zëvendës kryeministri evidentoi dhe një kategori tjetër biznesi që është bërë pjesë e paligjshmërisë. Nga gjithë hetimet e organeve fiskale, sjellën vëmendje pikërisht faktin që nuk kanë depozita pranë kompanive të tyre, mbi gjitha nuk konsumojnë naftë, por disponojnë apo janë pjesë e operacioneve në letra të tregtimit të karburantit. Natyrisht që secili prej tyre do të jetë pjesë e hetimit të organeve tona fiskale. Numri 2 i qeverisë doli para mediave për të njoftuar gjithashtu se i është drejtuar dhe organeve të vettingut për të verifikuar veprimtarinë e dy gjyqtarëve, njërit në Vlorë dhe një tjetër në Gjirokastër, që sipas tij kanë marrë vendime në kundërshtim me interesin publik. Për një gjykatës së rrethit gjyqësor Vlorë, i cili ka vendosur për tre çështje brenda një minute. Dhe natyrisht jashtë kompetencës ti lëndore totalisht, dhe natyrisht në fund fare edhe për një gjykatës administrative të Gjirokastrës, i cili siç edhe jeni edhe ndjeni të këtij fakti, ka liruar nga bllokimi gati 7 tonë ushqime të bllokuara nga akuja për shkak se ishin jashtë afatit të skadencës, jo me ditë, por me muaj. Të njëjtën betejë me gjykatat qeveria po e bën edhe në rastin e bizneseve të gurorëve në malin e Tomorrit. E ndërkohë, policia e Beratit bllokoi sot në mëngjes kamionët që punojnë për guroret në këtë mal, përpasoi 10 automjete mbetën në aksin kombëtar duke krijuar kaos në trafik. 10 kamion që punojnë për bizneset e guroreve në malin e Tomorrit u bllokuan që prej orëve të mëngjesit në rrugën kombëtare që lidh Beratin me Çorovodën. Policia kishte vendosur automjete në aksin e vetëm që përdorin këto mjete të rënda për të marrë pllakat e gurit dhe të mërmerit. Përpasoi, automjete të mëdha krijuan një trafik kilometrik në të dyja anët e aksit kombëtar. Udhëtarët dhe shoferët u ankuan për bllokim. Kam xhiro për të vizituar këtevat. Vjen me pushime këtu e gjen këto surprizë këtu mes rrugës. Ta kanë dhe drejtë, po se zgjidhe kjo. Një nga biznesmenët e guroreve kërkoi që policia të liroj rrugën pasi gjykata u ka dhënë të drejtë. Ja ka bllokuar rrugën. Dhe këtu faji po na bjen ne. Sigur kemi bllokuar rrugën. Po në të vërtetë neve po ngjitshim për lart në mal, policia ka bllokuar qarkullimin. Me vendim gjykate që kanë këta biznese, duhet të vazhdojmë punën. Të gjitha gjërat që fliten në media lë të vinë për bizneset të pyesin.
se si është e vërteta. Ne kërkojmë të fillojmë punë. Për arsye se mbi vendimin e gjykatës nuk duhet të dali as shteti as ata e gjykojnë gjykata. Ndërkohë policia nuk ka dhënë shpjegime për bllokimin e rrugës që ngjitet në malin e Tomorrit. Vetëm në orët e pasdites, rruga nacionale Berat Shorovod u zhbllokua, ndërsa ajo që lidhet me malin vijon të jetë e bllokuar. E njëjta situatë pritet të jetë edhe nesër, pasi shoferët e kamionëve janë njoftuar se kalimi në malin e Tomorrit drejt guroreve nuk do të lejohet nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 14. Banorët e Tiranës do të duhet të dorëzojnë në zyrat e ujësjellës kanalizimeve të gjitha dokumentat për taksën e banesës. Ata kanë kohë deri në 15 shtator për vetë deklarimin, mbi bazën e të cilit do të llogaritet dhe shuma e re. Pagesa që pritet të jetë më e lartë do të nisë vetëm pas verifikimit të çdo dosje. Pas shtyrjes disa herë të zbatimit të saj, tashmë erdhi koha të mendoni seriozisht për të paguar taksën e banesës, ose siç njihet ndryshe taksa e pasurisë. Administrata e re Bashkisë Tiranë pas përfundimit të zgjedhjeve vendore ka nisur punën për mbledhjen e saj. Agjenti tatimor që është drejtoria ujësjellës kanalizimeve njofton të gjithë qytetarët e Tiranës se kanë afat deri në 15 shtator për të bërë vetë deklarimin pranë dyqaneve të UKT-s ku bëhet pagesa e faturave të ujit. Qytetarët duhet kenë me vete një kartë identiteti, një kopje të certifikatës së pronësisë, lejen e legalizimit apo kontratë shitblerje ku evidentohet si përfaqja e saktë e banesës, si dhe librezën e ujit. Këto dokumenta dorëzohen në sportelet e UKT-s, ku qytetari njihet paraprakisht për vlerën që do të paguaj. Objekti kësaj pagese janë dhe garazhet dhe bodrumet. Pas këtij procesi do të ketë një verifikim të vetë deklarimeve që sipas ligjit do të kërkojë 2 deri në 3 muaj kohë, dhe më pas do të konkretizohet njoftimi i qytetarëve për të kryer pagesën, e cila do të ndahet në faturën e ujit të çdo muaji. Ligjëri parashikon që taksa do të jetë në varësi të sipërfaqes dhe vlerës së tregut, dhe për godinat objekt banimi ajo do të jetë 0.05%. Në bazë të ligjit do të përjashtohen nga kjo taksë të gjithë banesat sociale apo godinat e komuniteteve fetare, shtëpitë e pensionistëve të vetmuar apo dhe të atyre që trajtohen me ndihmë ekonomike. Shpallja e fituesve të parë në universitetet do të pasohet me regjistrimin e studentëve në 7 faza. Dekanët e 4 fakulteteve kanë dhënë sot detajet e këtij procesi. Fakulteti Ekonomisë shpall fituesit e raundit të parë të pranimeve në universitet. Regjistrimet, sipas dekanit Dhori Kule, do të nisin në datën 2 shtator. Maturantët deri në datën 30 gusht do të shohin rezultatet e shpallura. Dhe raundi i parë fillon në datën 2 shtator deri në 15 shtator. Shpërndarja e më të mirëve do të bëjë që të vi radha në fazat e tjera dhe të mundsohen të mirët të realizojnë prioritetin dhe dëshirën e parë që ata kanë. Këtë vit, numri i aplikantëve në Fakultetin e Ekonomisë është më i lartë se i vitit të kaluar. Ndërkohë, procesi i regjistrimit të përzgjedhurve përbëhet nga 7 faza 48 orësha. Ka 7 faza 48 orësh, sikur se ka pasur çdo vit. Të mos shqetësohen që fazën e parë apo të dytë nuk e shohin veten fitues. Të presin sepse shpërndarja e më të mirëve do të bëjë që të vijë radha në fazat e tjera. Ndërsa dekani i Fakultetit të Drejtësisë tha se interesi i të rinjve edhe këtë vit mbetet i lartë. 10 kërkesa për një dhomë të vakant. Si vjet, është bërë mundur që në këtë vit shkollor, fillimi i studimeve në Fakultetin e Drejtësisë të Universitetit të Tiranës i vetmi fillon me programin integruar 5 vjeçar. Do me thënë, sot ne kemi një sfidë që do eci me 2 programe paralel, me programin e vjetër bachelor master dhe me programin e ri që fillojnë studentët që hynë për herë të parë si vjetë, master integruar 5 vjeçar. Mesatarja e pranimit tek shkencat sociale dhe tek gjuhët e huaja edhe këtë vit është mbi 7.5. Fakulteti i shkencave sociale edhe për vitin shkollor 2019-2020 ngel një nga fakulteti më avangard, duhet të kenë kujdes në menaxhimin e uljes që bën portali UAlbania dhe të pozicionit që ata kanë në listat e programeve të ndryshme bachelor ku ata kanë aplikuar. Në fakultetin e gjuhëve tuaja mund të arrish, në qoftë se ke mesatare mbi 7.5, është që mesatare goxha e lartë, të cilën ne kemi marrë si një sfidë.
Drejtuesit e fakulteteve i bëjnë thirrje studentëve që të tregohen të kujdesshëm në respektimin rigoros të afateve dhe kushteve të aplikimit. Gjykata e krimeve të rënda caktoi masën e sigurisë arrestit me burg për Leandro Panën, 24 vjeçarin arrestuar në Tiranë si bashkëpunëtor në pengmarrjen e jetmirë të Terollarit në Greqi. Si pas organit të akuzës, 24 vjeçari është përgjuar teksa bisedonte me burin e tezës së tij, Xhemal Noka, të cilit i thotë se do t'i marë 10.000 euro vëllait të jetmirë të Terollarit. Organi akuzës e ka dërguar për ekspertim telefonin e Leandro Panës për të vërtetuar nëse ky i fundit ka patur dieni për pengmarrjen që kishin kryer të afërmit e tij në Greqi. Denoncimi në policinë e Tiranës u bë nga vëllai i pengut, ndërsa katër të arrestuarit e tjerë, mes tyre edhe një femër, u ndaluan nga policia greke në një fshat të Korintos në vendin fqinj. Një pjesë e rrugës e Elbasanit i është nënshtruar prej ditësh rehabilitimit, punimet që kanë përfshirë edhe kanalizimet, sipas kryebashkiakut Veliaj, do të mbyllen deri në tetor. Punimet në njërën nga arteriet kryesore të Tiranës, siç është rruga e Elbasanit, do të përfundojnë brenda vjeshtës. Këtë premtim, kryebashkiaku Erjon Veliaj e bëri gjatë inspektimit të punimeve në këtë zonë. Vërtet është gush, vërtet është vap, po ta që me Florin, me Vasilikën, me gjithë kolegët e tjerë kemi qenë fushat dhe kemi premtuar që ka drikër qiku do bëj këtë vit, kështu që nuk ka shans të mos bëhet këtë vit. Kështu që besoj deri nga tetor nëntori do kemi mbaruar përpara se të vinë shirat. Është një lagje e ndërmjetme, pra midis rrugës Elbasanit që është një aks kryesor dhe qytetit studentit. Punimet sipas kryebashkiakut Veliaj janë në të njëjtat standarde cilësore si edhe në zonat e tjera. Më vjen mirë që është aplikuar njëti standard si në qendër Tiranës. Do të thotë me ndriçim LED, me kanalizimet, me gjithë kabllët që do shkojnë në tokë dhe gjithë Spider-Man-i që është sipër do të ketë mundësi të shkojnë për kanalizime. Është një ditë e mirë për Tiranën. Ndërkohë kryebashkiaku Veliaj u bëri apel prindërve që të regjistrojnë fëmijët në shkollat më të afërta në mënyrë që të shmangen ndëndjet. Tu kemi përfunduar dhe edicionin qendror informativ bashkë me u takofshëm.